Mhill Rukaj, 77 vjeçar nga fshati Osekpash, prej shumë vitësh merret me kalorim, pasion kyç që e ka ndjekur qysh nga mosha rinore. Edhe pse i shtyer në moshë, ai thotë se dëshira për të kujdesur për kuajt ka filluar atëherë kur Kali shfrytëzohej për të kryer shumë punë të fshatit. Qërse jam konë djalosh i ri, jam konë marrë në kuaj. Krejt tokën e pënëshna me ta. Me livru mirë, po atë nuk kam pas shumë kohë për me dalë sukot tash si dalë, vetëm pa shalë, pak me u gra, e me kerë. Mirë po, tash më si ka pak i tru mundësia në pension, po kam dalë edhe në për shtetit tjera më shku cëllë me i gra. Kualve ka një javë ditë me bo përshim, që shumë se i do. Kujdesin për Kalin e tij, Mhilli e ka të përditshëm, me shumë përkushtim ja përgatit edhe ushqimin që i duhet atij. Kujdes të madh mas pari, shumë. Sukur i vlat të shpisë, po përbes. Këta kam dhe për shef që 6 vjetë të vonë të mushme tash, se e kom ple. Kjo konë si mas i vogël, 2 vjeqarë, e kom rrit vetë për ishtash. Si është ajo gjësia, si e kalon kohën me ta? Për çdo ditë dalë me ta, ka një orë zhynës, 2, për çdo ditë, atër vim në shpi, edhe regullojmë. Për besë më orarë, sukur i një soni. Mëngjesin, ka ora 7 ka me hangër, mëngjesin, jeshes 1 kile kalamësh, 2 shërgarepa, 1 mull, edhe mëngjesin edhe pak të fojnë. Mes tjerash, Mhill Rukaj thotë se kujdesi për Kalin kërkon durim dhe dashuri. Sukur babi si kalon me një fëmi, apo kupton. Tash ku ti thamë dishka djale zhyshit rrinë mirë, ku ka janë sikur thminja. Kali është sikur një fëmi i ngushëm, i pa ngushëm, a ky ngën shumë, ky është shumë i urtë, ky është shumë djale është përbes po. E do të me pas shumë kujdes, me punu me ta, sukur sot tash për shemull, kam punu pak, 1 orë zhys, tash shkon e pin ujt, edhe është i në shtall, hanë dreken, mas dreke e shojnë divar. E shkon atje, rri ka një 2 orë në divar me ta, edhe ka punë, amo e bojsh me shef. Për Rukajn, kalorimi nuk është vetëm pasion, por mënyrë jetese që i jep kuptim përditshmërisë edhe në moshën e shtyer.